Një sherë me stërinve i ka kushtuar jetën një 25-vjeçari në Vlorë, gjëra ndodhi rreth orës 23 të mbrëmjes së djeshme në lagjen 24 maj të qytetit Bregdetar, pranë vendit të quajtur Ish Ushqimoria, ku disa të rinj u përfshinë në një sherë me thika. Viktima u identifikua si Aleksander Petana, i cili ndroi jetën në spital si pasojë plagëve të marra. Policia njoftoi arrestimin e një 15-vjeçari si autor të vrasjes pas sherrit që nisi për motive banale.